Rikthehemi sërish, ora 8:46 dhe tashmë do shkojmë te Avenida Delvina. Më kishte ngjitur mend Paris, nga lidhja e parë, po të shkojmë Cezena të Italisë. Nuk është ndonjë ndryshim i madh, ku Cezena, ku Paris. Avenida Delvina, ti e tërsi. Në qoftë se shprish u teatri, shprish prej teje. E para, pse? Një ditë para se të digjej Notre Dame, ti ke vizatu Notre Dame. Një ditë para se të shkojmë teatri, ti ke vizatu teatrin. Domethënë, tani po themi, në qoftë se ke mundësia, mund ta vizatosh sot Selinë e qeverisë? E kam në plan, por nuk e kam ndjesin për ta shti. A, e kuptoj. Në momentin kur më vinë ndjesit, për shembull, unë se kisha pikturu në jërë Notre Dame, damin e Parisit, nuk e di atë ditë, nuk e di se si merri dhe e mora e pikturova, nuk ishte dizenjë, ishte tamam pikturë. Dhe ekspozova në mas dite. Pastaj në të nesër me ndodhi drama dhe të gjithë miqë që e ndoqen dhe u pëlqye shumë si pikturë, se jo të gjitha pëlqen, shumë të lënë indiferente. Dhe u kujtuan të gjithë, sepse nuk ishin kaluar as 24 orë, dhe më thënë, për këtë dramë. Kurse, qofse mund të flasë, Enkel. Po tjetër, po tjetër. Qofse, kurse me teatrin ishte në ajër shqetësimi, paralajmërimet, atmosfera, kërcënimet e bashkisë, e lexoja edhe në fytyrën e kryetarit bashkisë atë delirin e madhështisë, atë ekstazën e tij, kështu që në një farë mënyre, pa dashje, po ju ktheva atij sheshit teatri dhe bëra këtë peizazh. Dhe u bë RPT, pastaj na ndodhi përsëritja që në unë ekspozova në ora 10 e mëngjesit edhe gjatë natës, pastaj në orën 4 ndërhyjnë dhe prishën. Jo, largo Zotu, nuk do të ngatroj me Nostradamusin, sepse do të fillojnë telefonatat pikturoj që i grunë time, dhe kushtë di se sa veta do jenë, pastaj do të kenë kërkesa që në tyre. Pra ndaj, letërim të koincidenca, do? Ma mirë me lërë në këtë qetësi, pavarësisht nga interesat financiare dhe ekonomike që mund të krijohen, por ma mirë por im kështu siç jemi. Tani, unë i kuptoj artist e angazhuar, dhe gjithmonë një artist e angazhuar është po aq objekti debatit, sa që është objekti debatit ai që ka përball, i cili e angazhon. Ti je një artist i angazhuar, domthonë ka hapur një ekspozit pikërisht në hollin e atij teatri që u shkatrua, e cila ndej një hapur shumë më tepër se sa parashikimi, edhe prej faktit sepse ekspozita kishte një impenjim mirë filli politik. Dhe unë gjithë këtë e kuptoj, por kjo është shumë e vështirë të kuptohet në Shqipëri për një arsye sepse ky lloj artisti mund gjendet në Itali, mund gjendet në Francë, por në Shqipëri jo. Tani që kjo gjë ka ndodhur, është shkatruar. Politika shqiptare do të jetë vazhdon të jetë muza jote apo ti do pranosh vdekjen dhe do kthehesh në vetminë tënde? Nuk e di, po këto janë gjëra që jepni si groshe dhe hyn valle dhe jepi qinë dhe zdel do të më, mbasi ti brumosesh, formohesh, emocionohesh, do më thënë, kjo ishte një rrugë që më lindi rastësisht në përmjet rrjeteve sociale, pa. Dhe pastaj unë e zhvillova, sigurisht në fillim ishte shumë e mangët, të meresha me vizatimin, po më dilte i dobët, kurse kjo lloj mënyre kështu direkte, në përmjet këtyre montazheve, figurave, personazheve, është gati filmike, gazetareske, fotografike, është direkte, kështu që personalisht, do më thënë, më qoj, më afroj këtu, dhe filloj të kjetë një sukses. Kjo është e vërtet që është gazetareske, po i përket fillimeve të gazetarisë, i përket shekullit 19, ky lloj arti, ky lloj montazhi. Atëherë ka pas fotografi dhe shumë shpesh piktorët ishin të angazhuar në fajet e para të gazetave. Dhe këtë art ti e riktheve në Shqipëri. Ne nuk e kemi pas tradit, sepse ne s'kemi pas gazeta në atë kohë, ne nuk kemi pas shoqëria jonë ka qenë më rudimentare. Por ti e ktheve në i periud shumë moderniste. Mua, personalisht, jo çdo lloj pune e jotja më entuziasmonte, sepse nga njëherë mesazhi shumë i drejt për drejt, në art mua nuk më krijon entuziasm. Por zbulova një gjë, që çdo pune e jotja entuziazmoj njerës të cilet kishin dijet për artin figurativ pak më të kufizume. Dhe kjo është entuziasme në i farë mënyrë, sepse ti ke realizu qëllimin si artist.
Josef Radi e ka përcaktuar në një farë mënyre komunart, por edhe kritika italiane, një dy kritikë italiane të cilët më kam parë, nuk mos të vi keq, por nuk e kam parë kaq të vjetër si art, pavarësisht se ajo që thoni ju. Jo, nuk më vjen keq, absolutisht, mund të jem i gabuar. Por e kam përcaktuar edhe si një formë të re komunikimi në art. Mua më ka ardhë mirë, pavarësisht se unë nuk besoj shumë as te kritika, po mua më ka ardhë mirë, bile më këshilluan që ta çosh edhe në Shtetet e Bashkuara, jo fol me Marvelin, opinioni ishin, si muhabet e kafenesh, kupton, disa artistëve. Do më thënë, ishte një formë e komunikimi në artë, edhe piktorë të tjerë, Adrian De Bolli, që është një piktorë që unë e blersoj shumë dhe kam pasur një pikë referimi timen, dhe i ka qytë një formë të re komunikimi në artë. Të shti është kjo e teatrit, unë bëra një ekspozit të parë në një mikun tim, me që the nga Parisi, piktori Niko Dhales, e bëra në 2015-ën. Pastaj e pashë që në Shqipëri kjo gjë kishte një farë interesi, plus e ndjeje në përmjet edhe rrjeteve sociale, dhe unë nga smëma shumë nga fushata e presidentit Donald Trump, dhe mbështeta presidentin Trump. Mos e lëviz kamera, ne ke perfekt, mos e lëviz më, se ke shumë mirë. Jo, e lëviz në njerë sepse dalin klikimet të diçka që kam publikuar. Kështu që bëra një ekspozit mbi presidentin Donald Trump, e bëra në shkurt të 2019-ës, dhe ajo pati një eksplua, pati një, do më thënë, goditi shumë, sepse sot në artë të shumë e rëndësishme tematika. Shumë gjëra janë ezauruar, kanë shkuar drejt fundit, me zi po gjënde në rrugë të reje, do më thënë, është, janë momentet e tila. Kështu që unë fakti kjo loj arti, kjo loj krijimtarie, më jep mundësinë e tematikës. Kështu që unë që në fillim, ju mbështeta teatrit, kësaj proteste, pse ju mbështeta? Enkel mund të ndryshën që ofse... Po dëgjoj me vëmendje. Më kupton. Unë ika me ambasadën, më fal. Tani ma hodhe komplet. Jo, jemi... Ika me ambasadën, po jemi shumë mirë. I ka me ambasadat, kështu që unë i mungova për plasjes, pjesmarjes, shëmtimit që psoj komunizmi në Shqipëri, nuk e ndjeva, qenë ato ditët e ambasadave, u futëm me kurajon tonë, tjera e tjera, shkova në Itali, nuk dhejta i diferente, vazhdova dhe nga cmimin dhe i Shqipëris në shumë drejtime në atë periodë. Kështu që tuk e teatri, unë e një farë mënyre po shlye një mangësi, ose një diçka që unë nuk isha marrë pjesë, hyra isha ndër të parët, por pastaj e ngeli një loj stafetë. Të mungon vjetori, të mungon shkurti, të mungon rebelimi. Po, ajo direktja, prekja direkte, kupton? Shumë që në përmjet teatrit, unë fillova të mbështesa ta, në një farë mënyre po shlye në thojnësa, këtë loj borgjë ndaj historisë, ndaj atë dheu, ndaj shokerisë. Kështu që kështu lindë kjo histori. Dhe unë erë pasere, gjdo javë publikoja në Facebook grafikat të ndryshme në lidhje me teatrin, dikë më të arirë, dikë më të zakonshme, alla prima. Kjo ishte kjo ide dhe kjo vazhdoj deri në nëndorë që u bëhe ekspozita. Tani, është shumë interesantë, sepse ju kënë ikë shumë shpejt nga Shqipëria, dhe normalisht një pjesë e formimi tuaj, mos temi që një pjesë e rëndësishme e formimi tuaj, është bërë një Itali. Dhe në përgjithësi, piktorët një Itali, ose artistët, janë të majtë. Po, e vërtetës, të gjithë. Ndërsa ti e thelpsisht antikomunistë. Siko, përsa i përket nuk afrohesh dot. Unë edhe kur kam punuar në bashkinë e Bolonjës, ato rrjeshtimin që ka e majta ka një rrjeshtim të çuditshëm edhe në përbashkira. Unë punova një 50 vjet në një bashkinë e Bolonjës, në zyrën e emigracionit, por hipokrizia e tyre ishte insoportabile, e pa durushme. Dhe ditën që më mbaroj kjo kontrat, ishte 5-6 vjet kontrat, takojmë një mikun tim, shqiptar, takojmë në Bolonjë, dhe i shpigoj që baroj kontrata, dhe i preokupuar, do më thënë që të baroj kjo kontratë, vjene pa punë, ore thash, unë jam i lumtur, thash. Sepse atë servilizmin e tyre, reshtimin e tyre, mënyrën se si mendojnë të gjithë, si kur ti e Zara Guzhinjete, njësoj të gjithë, kjo mua më latarisë. Dhe ishte dita me i lumtur, kur mua më baroj një kontratë, kontratë, do më thënë, të një punë e jeshtë zakonisht mirë, në Itali, në një komunë bashkisë, për mua ishte i ditë e lumëtër.
E kuptova. Plus pastaj mos harrojmë një gjë, që përsa i përket kulturës italiane, unë u rita në një ambient ku pjesa më e madhe e familjes time, duke nisur që nga prindrit edhe deri te kushuria e tjera e tjera, një pjesë e madhe tyre kishin kulturë italiane dhe shumica kishte studiuar në Itali. E marrësh. Domethënë ti në një farë mënyrë i ke pasur një rikthim në shtëpi, domethënë nuk është se ishte shumë e afërt, nuk ndjeva në disa drejtime të tjera u ndjeva i mangët, ndërsa për sa i përket shumë impakteve, emocioneve e gjërave të tjera, domethënë e kisha më të natyrshme. Kështu të paktën e mendoj unë. Tani ndodhi. Teatri nuk është më. Po. Godina. Unë nuk jam njëri shumë i metaforës, i them teatri është brënda neshe, tja, tja, se kjo më duke të... Nese, do më dhe ka njërës e aspirojshë. E kuptoj. Por, momentin që ndodhi, Avni Delvina të mungon diçka, por nuk e kam fjallën në... të mungon një subjekt, të mungon një... do më dhe... ata kanë marë pistoletën në i farë mënyre, do më dhe... Ishte, kjo që thua është e vërtetë dhe s'mund t'a moj, do t'ma pamëvarësisht se ndjesit më qonin të gjitha që një ditë kjo do të do, të bile edhe në një bisedë që bëri gjatë vizitës në ekspozitë profesor Aurel Plasari, do më thënë, edhe aji, do më thënë, pamëvarësisht ne duhet bëjmë tonë, në tha, por në fund fare do të prisha. E ka shkruar, e ka shkruar. Po, erdi në ekspozita dhe ndetje me e ori gjusë bashkë dollën pimi kafe. E është e vërtet kjo që thua, që a i se eksiston më, ajo doroj më zemra tona e tjera e tjera. Shiko si shmua bedi. Ideja, problemi e është do me thëmë që mase fizikisht, si kjerisht a i ka vdekur, por nga ana shpirtrore mund të gjendet forma të reja, të cilët atyre që e prishën të ju jepes shqetësimi i duhur për fajin e madhë që kanë bërë, edhe gjithashtu dhe publiku të emocionohet. Në fundit shumë njerës të mdhejnë, do më thënë, ashtu si punë teatrit, janë bërë mik më zdekjes, të paktën me artin tim, do të tentoj, mase kjo është diçka e thënë edhe në nëzitim e sipër, po do të tentoj të vazhdoj këtë krim të ri, duke u munduar të kthej në mitë. Do të bëj një pyetje që s'ka lidhje me artin, ka lidhje me futbollin. Po. Kam përshtypjen se je tifoz, ndjek gjëra domosdoshmë me siguri, do të kesh. Edhe futbollisti mirë kam qenë. Po, mrekulli atëherë. Përpara viteve 90, mund të ketë qenë viti 88 ose 89, nuk jam i sigurt për vitin. Ne bëjmë një ndeshje me Gjermaninë. Ne, Shqipëria parësisht ka qenë një skuadër modeste, Gjermania si ka hap gjithmonë probleme. Në ndeshja zhvilloi në Gjermani dhe na kanë mundur 8-2. Po. Megjithatë mos gaboj, rezultati shkoj njërë 8-0, dhe pas taj ata nja Ilania 2 gola. Dhe unë njërit prej njërzve më të fuqishëm sot më pushtet, i kam thënë tamam të gjë. Pse ju që ishit 8-0, nuk në latë me bëj një gol në deri, pse bët dhe gol në 9? Ku është dëshira për ta shtypur, për ta mundur? Sepse ta i kam fitu gjitha. Ashtu është. Shiko, si në boks, Kasus Klei, shpesher kër i vinte në vështirësi e ndjente që kundërshtari, ishte e kundërta e Tysonit, gjithmonë të regoj elegant. Nga të smonte, talte, për këdhelte dhe nuk i fiton të domos doshmërisht të ndeshjet me atë ashpërsi dhe me atë kafshërin që shpesher përfundojnë ndeshjet e boksit. Po, do ma dështi kjo punë, do ma dështi dhe dimension. Nuk e shumë instiktiv që ta vazhdojsh, do ma thënë, të vazhdoj dheri në fungë të gjë. Do më thënë, kjo gjë nuk të ngopë më, pasaj do kërkosh një teatr tjetër, një ndërtes tjetër. Ku shë di do e ajë Palati Kulturës, do e ajë Muzeo, ku i dje se si të shkoj kjo punë. Me gjitha të demokracia ka limite, nuk mund t'jeshi për jetëshëm. Avni Delvina, të falenderoj shumë për ndërhyrjen në program, të urej gjithë mirat i dashur, dhe do shihemi besojnë tira. Edhe për mua kënaqësi biseda me ju. Tung.